Selamu alaikum të ndëruar të rishikues, kudo që jeni duke na ndjekur, paqja dhe mëshira e Allahut qofë me ju. Mirë se takohemi në emisionin tonë më të ri, kështu na mësuan të parët. Të dashur miq, siç edhe e dini, njerëzit në përgjithësi janë të prirur që të ndjekin të parët e tyre. Andaj tradita zë një vend të posaçëm në jetën e tyre. Një popull i cili kultivon vlerat dhe që mundohet të ndjek rrugën e të parëve, padyshim ai në vazhdimsi përcjell diçka për të përfituar. Duke qenë edhe ne musliman të dashur miq, e kemi një thesar i cili me gjithë vlerën që ka, nuk arrim ta shfrytëzojmë ashtu dhe si duhet. Për të eksploruar ndoshta këtë thesar dhe për të bërë akoma edhe më të dashur, më triumfues të ju, me mua në studio është hoxha jon Enis Rama, me të cilin bashkë do t'ju sjellim çdo takim ton diçka shumë të bukur, diçka shumë të vlefshme për ju. Hoxh, selam aleikum dhe mirë se erdhe në emër të televizionistëve. Aleikum selam wa rahmatullah. Mirë se u gjej, Zoti ju shpërbleft për angazhime dhe lusë Allahun Azhjel që takimet tona me shikuesit të jenë në një ngërësi të veçantë, në një afërsi vlazrore, sikur që në takon, dhe që vazhdimisht të kemi që farë të përfitojmë. Mirë, për fillim, ndoshta do t'ishte drejt që ne t'i informojmë të lishikuesit tanë rreth idesë këti emisioni. Unë para prakish veç jam informuar dhe sigurisht kam derin të bashkëpunoj në lidhje me këtë emision, por dua që për fillim t'i informojmë të lishikuesit tanë në lidhje me këtë projekt. Po, titulli i emisionit besoj se është një burim i mjaftushëm për të informuar se në lidhje me çfarë do të flasim. Mirë po, nuk prish punë që të shtojmë disa fjali tjera që kanë të bëjnë me idenë e emisionit. Kështu në mësuan të parët. Ne jetojmë një kohë që fatkeqësisht popujt e dopt në këtë kohë detyrohen që t'i bashkangjiten popujve të fuqishëm. Dhe në këtë bashkangjitje dhe në këtë integrim, ka gjëra pozitive dhe ka gjëra negative. Gjërat pozitive janë ato që në ndihmojnë që të jetojmë në kohën që pojetojmë, që t'i shfryzojmë të mirat dhe begatit e kohës që pojetojmë. Mi pa kje që është kur kjo integrim në kushtan me shkrirën e identitetit tonë, në kushtan me injërimin e të kaluarës tonë, në kushtan me shkyqen nga të parët tonë të cilët na lanë shumë, si kurse edhe përmendët, një thesar të madh, një deti të gjerë dhe të thellë me margaritar të ndryshëm, që në nevojitën për shumë aspekte të jetës tonë. Kur thoni në nevojitën, qëfar keni për qëllim në praktikat tona jetësore, qëfar dhëtë mund të përfitonim nga to, ose më sakt, pse në shërben një gjë e tillë? Unë mendoj se këto do të kemi rastin me lenë Allahut, edhe që dhe në tarmën të shpalosim vazhdimisht qëfar dëshërëm të përfitojmë. Mirë po, si përgjigje e përgjishme në këtë pyetje, mendoj se kemi nevoj për përvojët e të parëve tanë, për thënit e tyne, për të arruajtur vetën tonë, për të konkuruar në mesin e popujve bashkohor, si popull i pavarur me identitet të caktuar, pa ushkrirë dhe pa emituar të tjiret. Nga se njeriu që është i varfër është normale dhe është e kuptueshme që ai të troket në dyert e pasurve. Padyshim. Mi po njeriu që është i pasur, madje është më i pasuri, është absurde të vesh petkun e një varfnjaku dhe pastaj të troket në dyert e të varfër për të kërkuar. Kjo është e pakuptueshme. Dhe unë mendoj se muslimanët pikrisht këtë bëjnë sot. Duke qenë një ummet, duke qenë një popull, po thëmë kuptimin e përgjithshëm, një kuptimin e ngushtë lokal, i cili është inderuar me të gjithat të mira që Zotja ka dhonë. Ne në rafshin teorik dhe të bazëve dhe parimeve, e kemë një liber që nuk ndryshan, dhe në vazhdimësi sfidan të gjithët njerëzit që cilin madje një verset të njëjshëm sjaj, endë nuk kanë arritë. Madje sa është studiuar Kur'an në vazhdimësi që të sillet diç që dëshmon jo saktësinë e tij, që dëshmon jo dobinë e tij. Me gjithë studimet e shumta nuk është arritur kjo. Dhe ne në këtë rast jemi shumë të pasur me Kur'anin, me fjalën e Allahut,
me thënjet e Allahut në Kur'an dhe me thënjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në anën tjetër, muslimanët e zbërthyen këtë thesar në mënyrë të mrekullueshme gjatë shekujve, në jetën e tyre të përditshme. Zbërthimi i cili i bëri presë të dijes, zbërthimi i cili i bëri udhëheqës të botës, zbërthimi i cili i bëri mësues të njerëzimit se si duhet besuar në Allahun, se si duhet adhuruar Allahun, si duhet shfrytzuar të mirët e kësaj bote, si duhet të jenë në raporte mes vete. Të gjitha këto ata, duke i zbërthyer praktikisht këto thënje nga Kurani, na lën një thesar të madh. Dhe në gjitha këto aspekte ne kemi nevojë që të përfitojmë nga ata dhe që me të vërtetë ta kultivojmë identitetin ton dhe ta rregullojmë dhe përmirësojmë imazhin ton dhe kështu të pastaj të reflektojmë jashtë. Që reflektimi jon të jetë edhe një mundësi e thirrjes së tjerëve në rrugën e Allahut Azza wa Jall për të kuptuar të tjerët bukurinë e kësaj fe. Mirë, tani dalim tek emri i këtij emisioni, kështu na mësuan të parët. Lind një nën pyetje do të thoj ashtu dhe kush janë të parët tan për televizionin tan? Po kjo është mendoj që është një pyetje po që njerëzit jo që nuk e din përgjigjen, por që ndoshta përgjigjja e tyre nuk te kalon disa kufi të ngushtë. Zakonisht teknik kur flitet për të parët, nën kuptohet babgjyshi, stërgjyshi, katërgjyshi kështu më radh. Është e vërtetë se këta janë të parët tonë. Dhe këta na lënë shumë nga thënjet, nga fjalët, nga qëndrimet e kështu më radh. Mirë, po ndërshoj që me termin kështu më thon të parët të tej kaloj horizontin kohor dhe atë vendor. Po, patyshim. Duke e shtrirë pastaj deri në shekut të hershëm të fillimit të Islamit. Dhe për ne muslimanëve, tash kur them për ne muslimanëve, po dal nga konteksti kombëtar shqiptar. Po, ai respektohet dhe e ka vendin e vet. Mirë po po them, kur flas si musliman, atëra tash te kaloj kuptimin tim shqiptar. Tash po flas si një antar i një umeti që nënte nuk ka vetëm shqiptar. Por i unifikon diçka tjetër më e madhe se kjo. Andaj me të parët tan nuk nën kuptoj kuptimin e ngushtë dhe nuk flas nga këndë shqiptar, nga se do të ketë përzile të shumë ta në këtë. Mirë po, kam përshëllim të flas për të parët tanë në kuptimin e umetit, pa. E që të parët e muslimanve janë shokët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata që e përcollën në gjithë hap, ata që patë në rastin të shojnë përse afërmi një të dërguar të Allahut, si po i zbarthan praktikisht mësimet e Zotit njëtë në përdeshme. Po. Dhe pastaj këta sahab me përlecin më të madhe dhe me përlecin më të madhe dhe me precizitetin më të madhe, po, këto mësime ja përcëllën generatës pas tyre. Dhe kjo generat pas tyre ja përcëllën generatës setër pas tyre që prezi. Në gjuhën e fes njëhen si tri brezat e artë. E këto tri preza janë shumë ndikim për ne, pa dyshim. Pa dyshim. Dhe ne do të kemi rastin që edhe më tutje me siguri të flasim edhe më tepër për pozitën e tyre nga këndi fetar. Por tashmë po flas nga aspekti vetëm i zbërthimit të titullit që them kam për qëllim gjatë foli për të parët tanë tre brezat e artë. Pse këtë e kemi për qëllim? Po, me siguri ti ke përgatit. Po, patyshim. Ke përgatit pse pikrisht për këto breza, pse pikrisht për këta njerëz që janë kaq më ndikim. Fillimisht përgjigjja në këtë pyetje i ka dy anë të përgjigjes. Një anë ka të bëjë me aspektin e përgjithshëm. Ndërsa një anë ka të bëjë me aspektin e detajzuar dhe të shoqëruar me argumente dhe fakte nga dy burimet fetare Kur'an dhe Sunet. Po. Për këtë dytë nuk do të flas një herë. Do të thotë si i ka trajtuar Kur'ani dhe Suneti tri gjenerata e para. Dhe çfarë përfaqësojnë ata për musliman, kjo le të mbetet më vonë. Por si hyrjen kët, pse për të parë ton? Pikrisht kështu. Për shkak se fuqia e besimit ishte të ata. Po. Kulmi i bindjes ishte të ata. Dhe në një farë formë, gjithë shka që ne të rashikuam, sot është? Prej tyre. Prej tyre. Në qovë se kontestojnë burimin, atër e kemë ujtë e trupullë. Prandaj, gjithë mënë muslimanët,
sare ka ndosh, kjo është më rëndësi, ta kuptoj. Se kjo është një prej objektivave që ne synojmë të realizojmë përmes misioneve tona. Sare muslimanët ka ndosh që të legjitimojnë veprimet e tyre. Që të unifikojnë qëndrimet e tyre. Po. Janë detyruar vazhdimisht të konsultohen me këta brezë. Dhe sa herë qëndrimet tona, kuptimet tona, formimi i koncepteve tona ka buruar nga këto të gjenerata, po. Edhe nëse është prodhuar ndonjëherë kjo mërzi. Edhe nëse është prodhuar ndonjëherë ndonjë mos pajtim, nuk ka prekur në kufit e dashurisë ndërsjellë. Kjo mërzi. Dashuria ka qenë gjithmonë që është ruajtur. Gjithmonë është ruajtur. Dhe kush është shkaktoi këtë ruajtje? Po. Uniteti. Pas Allahut azhajal është uniteti i të parëve tonë. Andaj duhet kthehemi atje. Ata janë referenca jonë. Po. Ata janë strehimi jonë pas Zotit. Nga se në qofse e kontestoj devotshmërinë, e kontestoj bujarinë, e kontestoj kuptimin e drejtë të fesë, të ndokujt të vëndshëm. Po. Këtë nuk guxoj ta bëj nëse kjo punë lidhet me ndonjë nga shokët e pejgamberit alajhissalam. Cili prej muslimanëve sot? Për shembull, dëshojmë të prezantojmë një kuptim të caktuar të devotshmërisë, që është mungon tek muslimanët, është izbet. Dhe unë kur flas për këtë punë thon ka thënë Ebu Bekri. Duke përdorur. Të gjitha zërat ulën. E vërtet. Pushojn, përveç i atij grupit të devijuar të shijave, që ata nuk bën pjesë tek muslimanët, këtë diçka tjetër është thonë. Por po flas për musliman që din vlerën e ashabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, automatikisht ka thënë Abu Bekri, më fund, nuk ka më dilemë. Omeri ka bërë kështu. Të gjithë sot musliman me gjithë mospajtimet që i kanë qëndrime të caktuara, të gjithë i referohen thënieve të Abu Bekrit, të gjithë i referohen thënieve të Ebu Hanifës, të gjithë i referohen thënieve të për shembull Sufjan al-Thaurit, e dietore të shumë të ndryshëm që ne do të përmarrim patjetër. Patyshim. Të gjithë kthehen atje apo? Duket qartë se janë burime të pashtershme. Padyshim. Padyshim, edhe pse është në kuptimin kohor, është e kufizuar tre shekuj, mirëpo në kuptimin e përfitimit dhe atij kuptimor dhe thellësisë është i pashtershëm. Po. Ju pyes për këtë se a pajtoheni duke qenë fakt që ata kanë jetuar në një kohë e rrethon krejtësisht ndryshe përvojat e tyre jetësore, çfarë ndikimi do të thë kanë tek ne për të përballuar këto sfidat me të cilat ne realisht jetojmë ose përballemi? Pikrisht, ndoshta edhe përgjigjen në këtë pyetje mund të shërbej si një shkak i rëndësishëm që të na shtyjë që të flasim për këtë temë. Po. Në qoftë se ne i njohim mirë të parët tonë, i njohim mirë të parët tonë, dhe i njohim mirë fjalet e tyre, atëherë do të shohim se aq shumë na kanë lënë, aq bukur na kanë mësuar. Nuk kemi nevojë për huazime. Unë e vetëm këtë kam dëshirë që çdo musliman ta ndinë shpirtin e vet. Që të jetë kjo burim pastaj i krenarisë së tij. A praktikon ti fen, a nuk e praktikon, pastaj kjo është një problem tjetër. Mi po duhesh ta ndijesh se feja që ti takon asaj duhesh të mburresh me ta. Nuk guxon muslimanit të ndihet i kompleksuar pse është musliman. Në klubet e ndryshme. Në takimet e ndryshme për shembull. Njeriu është intelektual, njeriu është përparimtar, është produktiv, sjell të dobishme diçka, në qoftë se e ka pasuruar fjalimin e tij, trajtimin e tij, prezantimin e tij e ka pasuruar me fjalët e Goethes, me fjalët e atij tjetrit. Po. Njeriu të caktuar. Po. Po. Automatikisht si tu të ka thonë Goethe, njerëzit ka thonë Aristoteli, ka thonë Platoni, ka thonë Newtoni. Donte këta emra kanë dobi që kanë sjellë, nuk e mohojmë, e kanë vend aty. Po, kur në pyetje feja? Në qoftë se ne shkojmë, për shambull, në tërtim publik, në Universitetin e Prishtines, për shambull, dhe dëshim të tërtim një tim të madhe, të rëndësishme, të dobishme për gjithë shoqërinë. Për gjithë shoqërinë. Dhe unë u thëmë, për shambull, ka thënë Ebu Bekri. Automatikisht, qëta është që ka sjellë. Nuk dhe në dhjetë aja. Kjo vetë neve muslimat e ka bërë të kompleksuar. Po pse ndodhë kjo, kur unë mendoj që feja në një farforme, pa dyshim që e plëson shumë njëri unë si karakter dhe pse duhet këtë këtë problem njëri unë? Unë thash mos njohja. Po. Mos njohja. Pikrish për këtë dëshën të themi se. Ebu Bekr dhe Omeri, po i marrë të dy si simbole, dhe gjitha të që i ndiqin e ta, kanë thënë fjalë që
ti mburësh në qofë si përmend. Po. Edhe ti edhe i tjetëri. Dhe të kuptojmë se ata kanë qenë njerëz shumë vizionar. Kanë qenë njerëz që kanë udhëheq shtete. Po. Që kanë pas shtrirje marramendse. Me plot kuptimin e fjalës njerëz që e ndryshuan rrjedhën e historisë. Njerëz të formuan perëndori të re, imponuan rregulla të reja të lojës në rrafin ndërkombëtar. Për këtë arsye, disa njerëz mendojnë patkeqësisht se thirrja jonë për t'u kthyer gjeneratave të para në kuptimin e fesë dhe në formulimin e koncepteve të ndryshme që na duhen neve për të rregulluar raport me Allahun dhe pastaj për të rregulluar raport me tjerët. Kur thrasim në këtë kthim, disa njerëz këtë e komentojnë si thirrje mrapa, si primitivizëm, e kështu me radhë. Dhe këtë tash fatkeqësisht e bëjmë për shkak se nuk e din se çfarë kërkohet. E vërtet. Andaj dua që me formulimin në vijem ta bëj këtë të qartë shumë shkurt, pa. Që pasaj këtë të zbërthejet emision pas emisioni. E vërtet. Andaj, formulimi jam është si vjen. Jam kurioz. Ne kur thërrasim që ti kthehemi kuptimeve të gjeneratëve të para dhe që ata ti konsultojmë për problemet tona jetësore, nënkuptojmë me këtë ngritjen tonë në nivelin e tyre të diturisë dhe të veprave. Pa. Dhe nuk nënkuptojmë asësi përdorimin e mjeteve të jetës që ata i përdorën për jetuar. Kur? Andaj une, kur them se duhet të ndjekën të para tanë, duhet të këthemi gjenatëve të para, duhet që ata ti përdorim si model për të legjitimuar veprime tona. Nuk nënkupton kjo se unë nuk do të hypi në aeroplan, por do të kapi devën. Jo, nga se këtu e në mjetët e jetës e përdishme, këtu sprish pun të dalojnë. Mi po kam për qëllim të them se në qovë se dikush thot kam besuar kështu, apo, don, besimit ashtë, apo duhet të verifikohet me të parët tanë, në kuptime që ata unë ngritën me ta, ata u bënë në gjenerate e artë, qëfar i bërë ata? Mjetet e jetës? Pasuria? Karakteri tyre. I bërë i kuptimi të saktuar, ata unë ngritën një piedestal të saktuar, ata unë ngritën një shkall të saktuar, apo, që ne të gjithë muslimanët e pranojmë se nuk jemi në shkallën tyre. Andaj kërkohet që të ngritemi në nivelin e tyre të dijes dhe të veprës, të devotshmërisë, të raporteve me Allahun Azhajal dhe të raporteve ndër me vetë. Gjithmonë të përmirësojmë raportet tona me Allahun Azhajal, gjithmonë të fisnikrojmë shpirtin ton, gjithmonë të pastrojmë zemrën ton, të flakim veset tona, gjithmonë duke tentuar të ngritemi ku ata ishin. Dhe gjithmonë të kërkojmë detyri, duke ndjekur metodën, duke konsultuar me burimet, duke trajtuar çështjet mu sikur se ata i trajtuan. Ky është kuptimi i kthimit tek të parët tonë. Po. E nuk është për qëllim kthimi tek mjetet primitive që ata jetuan, as në mënyrën e përditshmërisë së tyre si ata e zhvilluan biznesin e tyre, që të kthehemi në tregjet primitive lokale, as asë nuk është për qëllim. Jo. Duhet të dallojmë mes asaj që nuk shkëputemi kurrë nga të parët tonë. Po. Dhe mes asaj që jemi shkëputur nga baba jon, jo nga të parët që ka duhet pa 1500 vjetë. Mënyra jetës time sot, pa. Absolutisht në shumë çështje dallon nga ato që i ka jetuar baba jem. E vërtet. Ma di shumë gjëra që në kohën e babës tim ose babës tën, kanë qenë absurde. Sot e kundërta është absurde. Po. Të thuash para 20 viteve se ekziston një aparat që ti e mban, apo dhe flet me dikën, pa asë një tel, pa kur që fletë largë, si do të priti kënë mesin njëzëve? Absurde. Shka pa besushme. Sot është e pa besushme të thujë dikush se nuk dhe në qëka është mobili. Është absurde. Shka si ndryshojnë? A ne kjo ndryshojnë? Kjo duhet të ndryshojnë? Kjo e relative. Për para djetarët kanë bajtu legjirata në gjamia, dhe kaq, ne kemi dalë nga jo, dhe kemi arë pikrës e të jemi ullë, për dëshmuar, apo, se ne përdorim mjetet bashkohore, për komunikim me masën. Shumë e vërtet. Dhe kjo nuk na pengon neve që të çkyçemi nga kuptimet e të parëve tonë.
Andaj, bashkojmë mes të kaluarës në kuptim të caktuar dhe shfrytëzojmë bashkorën me kuptim të caktuar. Dhe nuk ka këtu kurfar kundërshtimi. Nuk ka këtu kurfar kundërshtimi. Andaj, kjo është kuptimi që ne e dëshirojmë. Që të parat tanë të shfrytëzohen për të mirën tonë, jo për ta. Nga sa ta kanë shkuar, dhe ata do të marrën shpëlimin tek Zoti i manduar. Por ne mbesim jetima, pastaj mbesim se kush po na jep diç dhe do ta marrim gjithmonë pjesën e fundit të shterrur që shpeshherë nuk mjafton për të përdhuar lëng në gojë e mos tëm për të na bërë të ngopur. Po. Atëherë hoxha, unë me këtë mesazh dua ta përmbyll pjesën e parë të këtij emisioni, padyshim ne vazhdojmë bashkëbisedimin kur të rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Të dashur miq, siç edhe kuptuat, ne po ndajmë për pak çaste, por jo dhe me te vazhdoni shoqërimin me emisionin tuaj më të ri, kështu na mësuan të parët, rikthehemi pas një shkurtje të shkurtër. Selamu alaikum të ndëruar të rishikues, edhe njëherë po ju përshëndes me këtë përshëndetje islame për t'ju uruar kështu takimin e pjesën e dytë të këtij emisioni. Rikthehemi për të vazhduar bisedën me hoxhën tonë të ndëruar Enis Ramën për temën që jemi duke trajtuar. Hoxhë, faktikisht unë po mendoj se nuk e mohoni faktin që kjo trashëgimi e të parëve tan është shumë e madhe edhe e gjerë. Po, padyshim se është një trashëgimi shumë e gjerë, shumë e pasur. Pa. Dhe kjo ka shkakun e vet. Dhe në qoftë se do të hulumtonim dhe do të kërkonim tek shkaqet që janë përmendur në lidhje me këtë pasuri të madhe të trashëguar prej tyre, atëherë do të mund të përkufizojmë të shkaqen e dy. Mendoj që shkaku i parë kthehet tek edukata e përfituar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhammed alayhi salatu wasallam i kishte edukuar në atë mënyrë që të jenë gjithmonë produktiv, gjithmonë të dobishëm. Dhe vazhdimisht të hiqin dorë, të braktisin atë që është e kodë dhe pa qëllim. Besimtari nuk din çka është në jetën e tij diç kot, diç pa qëllim. Çdo sen e ka një synim të caktuar. Që synon përmes të përfiton diçka që ndërlidhet me këtë botë dhe botën tjetër. Po. Andaj fjalët e Muhammed alayhi salatu wasallam ishin përmbledhëse. Thonë të pak në kuptimin e formulimit të fjallëve, por me do më thënë e shumë të thellë. So që djetarët islam, disa për hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që janë në formulim shumë të shkurta, pa. Apo në ndërtim janë shumë të shkurta, kanë zirur 100 dobi. Pa. Imam Shafiu, Allah më shiroft, me një hadith shumë të thjesht, kanë zirë përmise 100 dobi. Andaj mendoj që dhe këtë e përfituan, që të flasin shkurt, për me dëme të një, dhe të thonë shumë. Dhe kjo bërë që trashëgimia tyre të bëtë shumë e pasër, shumë dëme thënëse. Ndoshta në kuptimin e përmbledhjeve nuk është shumë voluminoze, në kuptimin e përmbledhjeve. Pa. Por në kuptimin e dëme thënjeve nuk ka numër dhe volumës që ka mundësi të përthekan atë që mund nëzirë nga fjallët e tyre. Kjo nga njëra anë. Nga anë e dytë është se aja qëfar e bën njeriun produktiv dhe aja qëfar e bën njeriun të lënë pasuri pas vete, është shfrytëzimi i kohës së tij. Në që se njeriu është munduar gjithdo sekundë dhe minutë të jetës së tij, ta shfrytëzoj në shërbim të një qëllimi të caktuar, ta shfrytëzoj për të arritur dikun. Atëherë edhe gjumi i tij ka kuptim. Edhe gjumi i tij ka kuptim. Mos flasim për lëvizjet e tij, mos flasim për veprat e tij, mos flasim për fjalët e tij e kështu me radhë. Ande të para tan, tri gjëra të para ishin më të vërtet, tregtar të mrekullueshëm kuptimin e kohës. Dinin shumë bukur si të përfitojnë pjesë kohë. Andaj ti më një pyetje edhe thosh, a është e mundshme të tërë këtë trashëgimi talent njëri që ka jetuar 60 vite? Me krasimit të është e pamundshme. Ndoshta, dy apo tre për tjene, në që fse i bartëm në kohën ton, do të sfidojnë tërë umetin, pa. Që të bëjnë qëfar kam bërë ata. Mos klasim të cilëm tërë ato generata.
Andaj shfrytëzimi i kohës dhe përpjekja e vazhdueshme që gjithmonë të jem produktiv, gjithmonë të jem të dobishëm, gjithmonë të bëjmë diçka që i shërben hyrjes në xhenet, që i shërben arritjes së kënaqësisë së Allahut xhallahu ala, ka bërë që ata të jenë të kësaj natyre. Që trashëgimia e tyre të jetë shumë e pasur. Në pjesën e parë të emisionit gjatë të bashkëbisedimit disa herë përmendet tri gjeneratat e arta dhe padyshim që këto tri gjenerata në vetën ngërthejnë historinë nga më të jashtëzakonshme, duke na dhënë kështu edhe thënie nga më të mrekullueshme. Kam bindjen se çfarë metode do duhet të përdorni ju për përzgjedhjen e temave. Ndoshta është e vështirë kur ke një kolorit të mrekullueshëm edhe të bësh përzgjedhjen. Më intereson të di pak edhe në këtë drejtim. Në qofë se i këthejmë dhe i qasemi, dhe më thonë, në librave pa. Që kanë përmbledhur thënit e këtyre njerëzve të mdhej, të këtyre gjeneratëve të kaluara. Atëherë, studimi i këtyre thënjeve do të nashpije diri tek dy përfundime. Pa. Apo diri tek një përfundim me dy në tyra të ndryshme. E para është se të këta njerëz, përmbashkësisht dalimit në kohë, që kanë jetuar, ndokush ka jetuar shikun e parë te shikun e tretë. Pavarësisht dallimit në kohë, pavarësisht dallimit në vend. Po. Pavarësisht dallimeve të shumta, do të vresh tek ata një gjë që shumë është e rëndësishme. Kanë mbretëruar kuptime të caktuara që nuk kanë dalluar ata në to. Po. Kanë qenë unik në to. Edhe pse nuk janë takuar fizikisht. Edhe pse ndoshta nuk kanë ndajur bashkë. E pse ndoshta nuk kanë mësuar tek njëri tjetri. Lidhjet nuk ish kputen kur. Lidhjet me kuptimin fizik kanë qenë të shkputura, por lidhjet në kuptimin e domethënieve, koncepteve, ato që kanë të bëjnë të pandashme ishin. Me raportet me Allahun azza xal, me raport me Zotin kanë qenë unike. Po. Dhe disa tjera do të gjim se kanë dalluar disa aspekte. Ndokush i ka dhënë rëndësi kësaj më tepër, e ndokush i ka dhënë rëndësi asaj të tërë më tepër, e kështu më radhë, por që kjo ka përbërë vazhdimësi një koloret të mrekullueshëm si kurse ceke, e që në asë të moment, në asë në ratë nuk prodhon kaos, nuk prodhon përqarje, ndarje, asese. Për kundër se ka qenë pasuri. Por çfarë do të bëjmë na? Apo kjo ndonjë pyetje lidhe me këtë? Ishte në një pyetje tjetër, po e marrim përgjigjen sepse në rregull. Në lidhje me këtë ndarje, po. Pasi u bë pyetja çfarë metodë do ndjekim? Duke pasur parasysh se të dyjat, edhe e para, edhe e dyta janë me rëndësi dhe me vlerë për neve, kam përzgjedhur që të fokusohem në ato që është e natyrës së parë. Po. Që mos lëm dënë arsye të themi se po, ti e trajtove kët, por ka diçka që kam menduar kështu. Jo kështu. Por do të sillim me lejen e Allahut azza xal. Në gjithë rafit të tretojmë, kuptime unike pa. Nga gjenot e para. Dhe që në vazhdimësi, sare të tentohet, apo të zbulohet e të gjindet në një kuptim ndryshe, do të dëshmojmë edhe këtë me lejnë Allahot Azuel, se në kohën e tyre ka qenë kjo përjashtimi pa pranuar. Pa. Në egzistimin i mendimi, nuk nënkuptan se ka pas më spajtim, asese, nga se në qofë se mos pajtimi vjen nga njerëz jo kompetent, nuk e rënan unitet në kompetentve. Pa. Për shambull, në qofë se mjekët janë unik, gjithë mjekët e kanë një mendim për një qështje, dhe vjen një inxhinier i elektros, pa. Dhe thotë, unë nuk pajtore me ta, a mund të thimi se ka mos pajtim këtë drejtim? Absolutisht, mos pajtimit as pak nuk e rënan, a as nuk e cënan as pak këtë punë. Nuk qëmë pesh. Andaj në qovë se të nëtëm të silim mos pajtime të disë natyrave, i takojnë këso që i ceka. Ka, kanë dodhë të këtë përreshtime, kanë dodhë të këtë mos pajtime, po në vazhdimësi të atila që kanë buruar nga njerësht jo kompetent, nga njerësht e devijuar, që absolutisht nuk prezentojnë ti gjenerat e para. Si këna mundësi me ditë është kush është origjine, a kush është përreshtimin e atë ku? Kjo ishte një në pyetje e radhës. A ishte kjo? Po. Atëherë mund të dim duke u kufizuar të gjenota e parë, të kësa habet. Në qofë se gjimë më shpajtim të gjenota e dytë, të gjenota e tretë, apo? Po. Atëre origjinë dhe baza që përcaktën pastaj, këtë origjinë dhe bazë në shekullë 2 dhe 3, janë ashabt e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata janë baza jonë. Duhet besuar si kur kanë besuar ata. Duhet adhuruar Allahun si kur kanë adhuruar ata. Duhet bërë këtë e këtë si kur se kanë bërë ata.
Dhe aty ku ashabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam kanë qenë unik, kanë mbretuar konsenzus në mes të tyre, nuk guxojmë ta prishim. Sigurisht që nuk guxojmë ta them ndonjë urdhën kuranor apo fjalë të pejgamberit alayhi salam. Aty ku tek ashabët ka pas hapësirë për mos pajtim, atë hapësirë për mos pajtim lejohet ta shfrytëzojmë edhe ne. A nuk bashkohemi atë kështu? Padyshim se po. Padyshim se po. Andaj këtë metodë do ta ndjekim në prezantimin e thënieve të të parëve tonë. Por në përgjithësi, sa është e mundshme që të ruhet unitetin njërësor? Ose do të thëjë, cilat janë mënyrat e duhura që ne të ruajmë një unitet? Kjo është një temë, padyshim që unë mendoj që nuk kemi, nuk kemi çare pa e trajtuar. Do të kështunojmë mësuesit të parët, do na mësuan si të jemi unik. Na mësuan si të ikim për çareve. Kjo është temë në vete. Mirë, po mendoj që ajo që i unifikon njerëzit është referenca e caktuar. Në qovë se burimet e kemi të lojlojshme, rrëdhëmish për kësoj do të kemi edhe kuptime, edhe koncepte dhe qëndrimet të lojlojshme të ndryshme. Në qovë se burimi është një, atëre kanale që dalin për ki burimi, nuk në dëmtojnë pasta. Mirë Hoxh, pa dyshim se çdo trajtimi temave të ndryshme synon realizimin e objektivave të ndryshme. Daj me intereson të di se e qëfar objektiva konkretisht të dëshironi të realizoni për mes temave që do trajtojnë në këtë emision? Unë mendoj se disa prej këtyre objektiveve u shpalosën në gjatë trajtimit të pyetjeve të kaluara, do të ku dhëm përgjigje të ndryshme në lidhje me atë që u kërkua. Andaj mendoj se për të ikur përsëritjeve do të mundoj të bëj një rezume të përgjithshme këtu në fund. Po. Fillimisht ajo që ka synuar është që ti kuptojmë gjëra drejt. Sot për shembull, një gjë që më herët ka qenë, të këtë partën ka qenë unitet, sot teknik kuptuat për qarje. Dhe e kundërta. Andaj, ti kuptojmë drejt realitet në gjërave. Ti kuptojmë drejt ku fit, ku fillan një kuptim dhe ku mbaran, dhe pasi kur të mbaran e kuptim, cili kuptim fillan pas ti dhe ku mbaran e. Njoja ku fitve, o shumë rëndësishme, sot për këtë punë bëjnë lufta. Shumë. Për tokë, e më zonën për kuptime. Në qofë se një kuptim cenan integritetin e kuptimit tjetër, për këtë bëhet luft. Po. Andaj, ne i dëshërujmë që ti ikim përvoja personale, qëndrimeve individuale, kuptimeve tona, ti ikim kësaj, nga se këto nuk unifikojnë. Po. Që ti këthejmë muslimat në një gjenerat që të gjithë jenë unikë se ta kanë qenë matë mirët. Dhe gjithë mund të promovojnë vlerat duke ju referuar atyre. Kjo është shumë në që ta kuptojmë. E para. E dyta, që duhet ta kemi paratyrë është se atë që farata në elan është e mjaftueshme për ta kuptuar Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sa. Qëfar duhet të them? Është dera e përpjekjeve mendore të dietarëve për të arritur dhe teknikë qëndrimit caktuar juridik, është e hapur, nuk mbyllet kur. Po. Nga se ata që ishin të parë, lanë shumë për të bërë ata që ishin erdhën pas tyre. Kjo është regull. Nuk dëshojme këtë të mbylli derën e ijtihadit, derën e përpjekjeve mendore. Ato mbetin gjithmonë. Pse? Pse njerëzit gjithmonë ballafaqohen me probleme, me sfida të lloj-llojshme që kanë të bëjnë me kohën dhe vendin e tyre. Andaj në vazhdimsi kërkohet nga dietarë dhe hoxhallarët të jenë aktiv. Në çdo kohë dhe në çdo rast për ti prezantuar njerëzve atë çfarë feja kërkon në raport me këtë. Çfarë feja kërkon në raport me këtë? Gjithmonë. Dhe gjithmonë ka punë për hoxhallarë dhe për dietar. Mirë po. Në anën tjetër ka disa kuptime të mëdha, disa parime themelore bazike. Po. Që ato nuk dalin prej tyre. Çfarë kupton kjo? Nuk është e mundshme që ne të kuptojmë diçka të re në fe e që aty ne u ka ikur. Është e pamundshme. E pamundur. Është e mundshme që ne ta pasurojmë, që ne ta shtojmë si rrjedhoi e kohës dhe e vendit. Pa. Por nuk është e mundshme kurrë në kurrë që ne të dimë diçka kompletisht që aty ne u ka ikur. Ja. Që të kuptojmë se e vërteta sillet në mesin e tyre. Andaj gjithmonë duhet kërkuar atje. Kjo do të kuptojmë. Sa të musliman nuk i përdorin këtë si referencë. Nuk i përdorin këtë si referencë. Nuk kthehen për para. Prandaj në qoftë se ti don sot me ditë një punë a bën a nuk bën. Po. Ka duhet mësyr. Kthehen kohën e Abubekrit. Kthehen kohën e Omerit. Po ti shtaj si do të bënte? Automatikisht merr përgjigje. Mirë po,
largimi këtyne personalitetin nga jetë e përdeshme, zbeje ndikimit e fjallet e tyre, qenimet e tyre në jetën tonë, ka bërë që të kemi kolorit në kuptimin negativ të islamit. Pa. Islam shqiptar, islam turk, islam arab, islam i të lëfarë, s'ka kësila islamesh. Pse ka ndodhë kja? Nga se e kemi kufizuar islamin në kufit rajonal dhe lokal, edhe në kuptimin e kohës, edhe në kuptimin e vendit. Në kuptimin e kohës, nuk kalojmë 100 vjetorin, 200 vjetorin, ka që është feja. Dhe në kuptimin lokal, vendor, nuk kalojmë teritorin tonë. Shqip falës, ata tjeret, për shambull, turk falës, ata tjeret, arab falës, e kështu më radhë. Në që ofë se kjo mentalitet në beton, atër duhet të harrojmë unitetin, s'ka unitet. Uniteti bëhet kur ne i rënojmë këto mure, i rënojmë këto kuptime, këto kufizime, këto kufit të dhëndë shumë vendosur fejtë tonë, dhe zgjerohemi në gjersin e islamit duke përshirë kështot tri generatet e para. Të këthejme të këta, si i tretuan të fjallë e djetarve, si i tretuan të Kur'anin, si i tretuan të fjallë e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, si i tretuan të realitetin, si ishin të devatshëm, si e tretuan ata mëkatarin, si e tretuan ata të devatshmin, e gjitha këtu duhet me marrë për tyne, nga se ne jetëm një kaos, ne kemi një kaos kuptimesh, kaos raportesh, edhe me Allahun Azza wa Jall, edhe me zveti. Unë mi bindu se gjitho kush pajtojt me mua, se sot musliman jeton një jetë që i nxha një paradoksit të pandodhër, të pandxan dhe njerë më herët, gjenë musliman i cili kur nuk falet, e asë nuk agjeran, e asë nuk bën asin nga islami, dhe me kënari thatë, unë jam am musliman saj që falet. Abe. Për kuptimit ti personale. Pa. Ajë tjetër thatë, unë kam drejt këtu, gjithë kush e ka privatizu islamin. Gjithë kush flenë nga këndi ti për islam. Gjithë kush e kuptan në islam qysh ati i pëlqen, e kështë më radhë. Jo, veprimet tona duen të jenë të ndara nga kuptimi islamit. Pa. Dhe kët nuk mund ta bëjmë këndarje. Në qofse nuk e vendosim gjykatës mes neve dhe islamit, veprimet dhe jetën e gjinatave të para. Nuk i mundësi ta bësh. Atëherë duhet që ne kemi privatizuar islamin, edhe në rrafshin individual, edhe në rrafshin shoqëror. Duhet të jo të privatizohet islami, jo. Po në këtë rrafsh duhet të deprivatizohet. Duhet të largohet ky privatizim i keq i dhënshëm që ka prishë imazhin e islamit dhe ka nxit për çarat e shumta në mes të muslimanëve, do që ky islam të jetë i të gjithëve. Po. Dhe nuk duhet kufizuar. Për dal nga këta kufi, të thonë shumë tash, duhet të kthehemi. Domosdoshmërisht. Nuk mund të kthehemi, po nuk i njohim. Po. Në qoftë nuk përzim fjalët e tyre me fjalët tona. Në qoftë fjalët e tyre nuk bëjnë pjesë e ligjëratave tona, nuk bëjnë pjesë e debateve tona, nuk bëjnë pjesë interesimeve tona, për gjumin tona. Ata si do të dimë nga për këta njërës? Po, pikrish njërën pyetje radhës do të ishte kjo. Pra gjemë dhe të atil të cilet kanë tendenca për të zbehur ose për tullur imajin e njërzve të pareve tanë. Do të thaja unë, sa është rëzikshme kjo për gjithë shoqërinë islame? A shumë rëzikshme. Nga se, egzistimi i një referencit të tilë të sigurt, si kështë do të klasme në të ardhme, po. Përveç që garanton unitet në mes të muslimanve, largon privatizimin e dhëndshëm të fesë, feja ime, unë e kuptoj kështu fen, ti kuptoj që dush. Kjo zguxon muslimanin këtë më thon, unë e kuptoj kështu. Kush jam unë që ta kuptoj kështu? Kush jam unë? Nuk guxojmë të kemi kështu qasje ndaj fesë Allahut azza xal. Duhet që çdo kuptim i unitet i legjitimuar nga gjërat e para, domosdoshmërisht. Një kuptim që nuk ka qenë i njohur në kuën e tyre, nuk guxon të jetë i njohur asad. Kë do ta faktojmë me argumentin të ardhmën me lejen e Allahut azza xal. Se kështu flet Kurani, kështu flet Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por ajo që këta njerëz na duan për këtë punë. Tjetra, në vazhdimsi njerëzit trumpetojnë duke thënë se Islami është i mirë, por është utopik. Nuk është e mundshme këtë kohë, këtë shekull ta zbatosh. Këta këtu flasin ata që shtirren si dashamirës dhe miq të Islamit. Nuk është e mundshme. Çysh ki mundsi këtë Kur'an shikosh sa rregulla ka, shikosh sa ndalesa ka, shikosh sa duhet i mirë me kon, këtë dunjë s'mundesh të me kon. Dhe gjithmonë e zbehin ndikimin e Kur'anit në jetën e njerëzve me këtë fjalë. Gjithmonë i dekurajojnë njerëzit dhe tentojnë ta mbysin edhe atë shkëndijë të një stimulimi dhe ambicie që kanë këtë drejtim me këtë fjalë. Me çka i luftojnë këta njerëz? Me tri gjërat e para. Shikoj është e mundshme.
sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë jetuar në jetë më të keqe shumë se na. Kanë mbretëruar filozofi shumë më të rrezikshme se kuon ton. Ka qenë shoqëria arabe më e degraduar që nuk paramendohet më. Atë shoqëritë e degraduar që kanë varrosur vajzën e tyre në tokë, që kanë vrarë të ligun, kanë plaçkitur. Mos flasim për amoralitetin, një shoqëri e degraduar në çdo aspekt. Është ngritur deri në atë shkallë saqë vetëm ta përmendësh mjafton ta dish kush për kë flet. Ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ashabët e pejgamberit kanë dalë mund nga këta njerëz. Shumë vërtet. Andaj me këtë dëshmojmë se Islami është i mundshëm për çdo kohë, për çdo vend. Me Islam është e mundshme të përmirësohet çdo njeri, çdo shoqëri. Është e mundshme të ngavdhnim, të fitojmë, edhe pse jemi të dobtë, pse jemi pak, gjitha këto. Po. Me çka e sigurojmë veten tonë? Me çka e inkurajojmë veten tonë për këto fitore, për këto ngavdhnime, për këto ngritje, për këto përmirësime, për këto ndryshime, me çka? Me faktin e tre gjërave të para. Largimi këtyre ngajtjeve përditshme na bën që të cilëmi në një rreth gjithmonë të njëjtë të zbrazët, duke thënë se mirësh me kohë musliman, po smundesh me kohë. I themi se po mundesh me kohë musliman. Ne i themi njerëzve se është e mundshme me qenë i pasur pa fituar me haram. Po. Ose me njerëz se është e mundshme të jesh i pasur dhe të falësh. Ose me se është e mundshme të jesh i ndershëm që kur mos bësh moralitet. Është e mundshme me çka? Me ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj pse dallon koha? Në atë që më herët dallimi i kohës ku ndikon? Po. Dallimi i kohës dallon disa aspekte. Mi po nuk dallon shumë aspekte tjera. Ndryshimi i kohës dallon në çka? Në mjetet. Por nuk dallon në vlera. Andaj ne synojmë arritjen e vlerave që ata i arritën me mjetet e kohës tonë. Dhe kështu ne bashkojmë mes bashkëkohës së kaluarës. Po. Kjo është asha çka? Ndoshta prej këtyre mjeteve është edhe kjo formë televizive që ne jemi duke lançuar nëpërmjet këtij kanali. Padyshim. Po. Na po flasim për gjërat e para para kamerave. Po. Po të ishim nga ata që thrasim apo në përdorimin e mjeteve të njëjta, atëherë kjo që unë kam paravet do të ishte ndaluar. Mirë, hoqë, atëherë kjo le të shërbej edhe si mesaj për përmbyllet të këti emisioni, me që ne dal nga dal edhe arritam në fund të këti takimi. Më lejoni edhe njerë në emër të telishikuesve, t'ju falim ndroj për zemërsisht që u bëtë pjesë e këti takimi. Zotë, ju shpërblevët, unë shpresoj që këtë jetë një hyrje, pa. E rëndësishme edhe pse disa regula që janë përmendur gjatë kësaj hyrje, janë jo të zbërthyra sa duhet, pa. Por i kemë përmendur kështu të përgjithshme, duke lënë pastaj po shpresën me padyshim, padyshim. Mirë hoqë edhe njerë, Allah ju shpërbleft. Të dashur të lëshikuës, dua që edhe juve për zemërsisht ju falimderoj për vëmendjen tuaj. Ne këtu do të ndajemi për të lënë sigurisht takim javën që do të vjen. Deri atëherë ju lëmë në për kujdeset e Allahut. Selamu alaikum.